Emiliano Vila rikthehet në kampionatin shqiptar si lojtari Partizanit. Presidenti Demi i ka dorzuar mes fushorit të kombëtares bluzën me numër 88 gjatë prezantimit të lojtarit në ambientet e klubit. Akordi mes 26 vjeçarit dhe klubit është arritur teksa është nënshkruar edhe kontrata një vjeçare me opsion në rinovimi edhe për një sezon tjetër. Erët e Partizanit për të dalë kampion dhe shpresoj me pak fatë futbollin radhë parë dhe pak fatë, shpresoj të dalim sa më mirë. Drejtuesit e klubit besojnë se ardhja e Vilës tek Partizani do të rrisë cilësinë e lojës në mesfush dhe do të jetë një ndihmë e madhe për sulmin e të kuqëve. Themi që ky ka bërë një zgjedhje shumë të mirë, gjithashtu edhe ne si Partizan në krye stafin drejtorin. I urojmë mbarësi Vilës të jetë atje ku ai e mendon ekipi. Të kuq synojnë që këtë sezon të fitojnë kampionatin dhe kupën e Shqipërisë.